Do të flasim për zhvillimet në Turqi. Turqia ka reaguar ndaj sulmit me eksploziv në zemër të Ankaras duke goditur pozicionet e militantëve kurd në veri të Irakut, ndërkohë duke folur në parlamentin e sapo formuar presidenti Recep Tayyip Erdogan kritikoi edhe Bashkimin Evropian duke deklaruar se Turqia nuk pret asgjë më prej saj. Për atë çfarë po ndodh në Turqi, kam në lidhje të drejtpërdrejtë gazetarin Sokol Braj. Sokol, mirëmëngjes. Në mëngjesi, Smerata. Mirë, jo vetëm që tashmë dihet se kush vendosi, kush kreu atak terrorist, por Turqia edhe është kundër përgjigjur. Çfarë ka ndodhur gjatë këtyre ditëve të fundit? Në fund javë që ne si Turqi pritshim një ditë shumë të qetë, hapja e parlamentit të ri pas zgjedhjeve të majit të kaluar, por u zgjuam me një akt terrorist në qendër të Ankaras, pranë ministrisë së mbrojtjes, ku aty është shumë afër parlamentit dhe shumë ministrisë të tjera. Por Turqia më në pa kaluar 12 orë i ka dhënë përgjigjen e këtij akti terrorist dhe ka sulmuar mbi 20 vende të organizatave terroriste për PKK në veri të Irakut dhe sipas prononcimeve zyrtare të Ministrisë së Mbrojtjes, po ashtu të Ministrisë së Mbrojtjes turke, janë azgjësuar mbi 20 vende që janë burimi forcave të PKK-s, dhe për këtë Turqia, si ashtu si kur dhe foli presidenti Erdogan në hapje në parlamentit, asnjë forcë nuk ka në këtë botë që të amposhë Turqinë apo të ushtojë terror mbi Turqinë. Tash ne jemi më të fortë dhe këtë e dinë gjithë bota, nuk presim nga askush asgjë më. Çfarë është për të bërë, qoftë në Irak, qoftë në Siri apo në vende të tjera, ne do ta bëjmë vetë, dhe kështu që Turqia ka filluar aksioneve të saj dhe ja ka arritur qëllimet sipas prononcimeve zyrtare. E kuptoj. Mirë, të lutem do na sqarosh pak çfarë është PKK-ja, pse është kjo përplasje tashmë me vite mes Turqisë dhe kësaj partie? Po, për të gjithë shikuesit tanë që nuk e din këtë histori. Po, PKK-ja është partia e punëtore e Kurdistanit, që tashmë e përqendrume është në lindje të Turqisë, në Irak, në Siri dhe Iran, për aktivitetet e sajna i bënë më shumë në Siri dhe në Irak. Ka qenë vitet 8-10 që lufton kundra shtetit turk për të marrë lindjen e Turqisë për të bërë një shtet të vetën. Në fakt dhe për këtë, si çdo organizatë terroriste, aktivitetet e tyre janë me shpërthime terrorizmi, me bomba, me vrasje, me prerje, dhe Turqia që për të 20 e sa vite me rallë, vetëm kundra kësaj ka harxhuar triliona euro. Por edhe sot, si pas prononcimeve zyrtare, qoftë nga shteti turk, por qoftë edhe nga vendet tjera për rreth që janë të ndikuar nga organizata PKK, shprehen që tashmë kjo organizat terroriste i ka ardhur fundin, nuk ka në ushtarë të rinj, dhe për ato, sidomos të vitet e fundit, ka humbur shumë dhe mundohet që ta tregojë veten që është e gjallë, është efektive për të mbrojtur tarafin e vet, për të shtuar tarafin e vet. Por tashmë që i ka ardhur fundit në përfundim me zyrtare, sidomos të Ankaras, ajo organizatë në shumë vende të Turqisë, në kryeqytet, në Stamboll, në Izmir, në shumë vende të Turqisë, kanë derdhur gjak shumë me bomba, në për stadiume, në për rrugë, në për qendra tregtare, në për vende shumë të mëdha, por tashmë edhe përfundisht në dhjetorin në janarin e vitit këtij viti ishte një akt terrorist në qendrën e Stambollit në Taksim, po ashtu edhe tashmë në Ankara, por inteligjenca turke dhe ushtria turke thonë që tashmë do të kenë shumë të vështirë të bëjnë akte terroriste në shtetin tonë, sepse janë drejt përfundimit dhe nga qetët janë drejt përfundimit, ushtria turke dhe policia turke ja kanë arritur dhe të arrisin qëllimit në fund që deri në këtë vit këta thonë që nuk do të ketë më organizatë terroriste PKK që të ushtrojë aktet terrorizmit në shtetin turk.